Kapital Ti nuk i ndalin komplimentet për njëri tjetrin. Ka përfunduar me sukses koncerti dyti Kapital Ti, por këtë herë vëmendje më të madhe, sigurisht në vend lindje, ka marrë dhe disa komente të bukura. Për më shumë se 4 orë show, Repiri ka mbajtur të mbërthyer fansat e tij, të njëjtën ndjesi me shije shumë të mirë i ka lënë koncerti dhe i modeles Adrola Dushi. Ajo ka thënë se ky koncert ka qenë i një tjetër niveli. Kaq ka mjetuar që Repiri të reagojë t'i dërgojë një zemër modeles bukuroshe shqiptare. Prej kohësh përflitet se mes tyre ka një histori të bukur dashurie, ndonse ato nuk e kanë bërë ato publike.